Kryesisht për këtë video, për sqaruar vëllezërit e mi. Ndriçim Januzi, autori i plagosjes së Bledar Okshtunit në Kavaj, brenda zyrës së Partisë Demokratike, ka sfiduar policinë. Nga Arratia i ka publikuar një video mesazh, duke treguar arsyen e nisjes së sherrit, mohon se ka lidhje me politikën. Ai thotë se gjithçka nisi pasi Okshtuni kishte parkuar makinën duke bllokuar rrugën për kalimtarët. Mirë gjosi, që s'ka asi flok zimon, ko ka gjithë bardhë për finjeve. Dhe kishte toma në vetë, logarismi vetë sa vjeqe mund tjetë. 70 sa vjeqe, me shamin kokë, dhe duke ikë pa dyshim për me sheriftarë kërëp të vetë, dalin dy horra dhe të bosit forë se prak fushade e në botësuba, pa e ditë buzët e lami qumësh se që bëhat në për qytetë, pa i njoft njerëzit. Dhe vetëm thjeshtë i kom folë, habë rrugë nuk e shef që ke i nona dy me shamin, 45-vjeçari Januzi, i njohur ndryshe edhe me mbiemrin Tahiri, shprehet se ka kontribuar vite më parë për Partinë Demokratike. As kom mend më morë politik, sot e motin shalë. Lul Basha, kryetari Partisë Demokratike, më ka cilësu socialist dhe nuk më vjen mirë fare me mi hum gjithë dhe sakrifisa gjithë jetën tem për pëtëdëm. U ka dëshme folë për para me gjithë pëtëdës vjetër, jem apo s'jem socialistun. Pas ditën e së hënës, Jonusi plagosi me armë në këmbë sekretarin e PD-s në Kavaj, Bledar Okshtunin. Bashkë me të, policia shpalli në kërkim edhe Dorian Troplinin, 29 vjeç, drejtor i policisë bashkiake në Kavaj, si dhe Markel Shtyllën, polici bashkisë po në këtë qark. Ata akuzohen se kanë goditur me grushta 27-vjeçarin, Bledar Okshtunin. Fillimisht sherri mes tyre, ka nisur jashtë ambjendeve të zyrës elektorale të PD-s. Autori i plagosjes Ndriçim Januzi është person me precedent penal në fushën e krimit kundër jetës. Në vitin 2007, ai ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Interpol Roma dhe i dënuar me 8 vite burg për vrasje në Itali. Më pas është fshehur në Kavaj dhe në vitin 2014 është arrestuar, ku ka vuajtur edhe dënimin në vendin tonë. Më bënë Allah dhe njëra.